Dy vëllezër dhe bashkëshortet e tyre kishin kultivuar 90 bim kanabis në vazo në një magazin në fshatin Jeran, Malësi e Madhe. Pronarja magazinës File Vuksani, 54 vjeqe, është arrestuar nga policia, ndërsa një tjetër e identifikuar si MV, 43 vjeqe, do të hetohet në gjendje të lirë për shkak të gjendjes shëndetësore. Gjithashtu u shpallën në kërkim Ujk Vuksani, 61 vjeç, bashkëshorti i File Vuksanit, si dhe vllai i tij Gjovalim Vuksani, 56 vjeç, bashkëshorti i shtetasës MV, të dy banues në fshatin Jeran, për veprat penale, kultivimi i bimve narkotike kryer në bashkëpunim dhe vjedhja energjisë elektrike. Gjatë kontrollit në ambientet e magazinës që furnizohej me lidhje të paligjshme të energjisë elektrike, shërbimet e policisë kanë gjetur 90 bim të dyshuara narkotike cannabis sativa të kultivuara në vazo, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Gjithashtu gjatë kontrollit u gjetën dhe u sekuestruan 24 llampa elektrike dhe pajisje të tjera elektrike, të cilat shërbenin për kultivimin e bimve narkotike në këto ambiente. Në vijim të veprimeve për këtë rast u referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimin në gjendje të lirë për veprën penale shpërdorimi detyrës për 4 punonjës të OSHE-s Malësi e Madhe. Ata janë identifikuar si AS 23 vjeç, EB 37 vjeç, të dy banues në fshatin Gruemir, ID 50 vjeç, banues në Koplik dhe FD 54 vjeç, banues në fshatin Bajz. Materialet u referuan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme.